Që nga lashtësia, qyteti i Strugës është radhitur ndër qytetet më të bukura të këtij regioni, duke pasur parasysh se shtrihej në brigjet e liçenit të Ohrit dhe Drinit të Zi. Edhe me kohën më të re, qyteti vazhdon të ruaj atë bukuri, por duke pasur parasysh se edhe më tej ka një numër të caktuar të objekteve të cilat e ruajnë ndërtimin dhe pamjen e vet antike, lagjet e ngushta, shtëpitë me mure të rënuara të cilat nuk kanë mundur t'i përballojnë rrobesheve të kohës, edhe pse ajo gjatë çdo periudhe ka lënë gjurmët e veta të pashlyeshme, të cilat edhe sot e kësaj dite i kënaqin shijet e shumë qytetarëve të tjerë, të cilat vijnë dhe vizitojnë qytetin tonë në periudha të ndryshme kohore dhe nga shtete të ndryshme evropiane, ku zhvillimi i ofshëm ekonomiko-social ka bërë që të shlyhet pjesa më e madhe e së kaluarës. Enhaloni dikur shumë e Struga e tashme ka pasur një bukuri të rrallë, edhe pse të varfër, por me një ndërtim të mrekullueshëm i cili sot e kësaj dite ka mbetur dhe vazhdon të jetë frymëzim për poetët e piktorët e gjeneratave të ndryshme, të cilët me kureshtje gjurmojnë për të zbuluar në një fotografi që është ruajtur nga familjet e vjetra strugane në sirtarët e kohës që ka shkuar si gjurmë e cila nuk shlyhet asnjëherë. Të gjithë ata i kujtojnë brigjet e liçenit të cilat ishin të paprekura nga dora e njeriut, të lëna ashtu si që ka krijuar natyra, varkat e peshkatarve të cilat lëkundeshin pa undalur në valët djarzore të liçenit Kaltrosh, kalamishten, kënetën mbi trullin e së cilës sot janë ndërtuar objekte maramendëse bashkohore, shtratin e Drinit të Zi të gjërë e të parregulluar, urën e parë në të cilën ngjiteshin e kalonin vetëm më guximtarët, sahatkullën, xhamin e qytetit dhe teqen, kishën, dalianët në të cilët peshqit e përfundonin rrugtimin e tyre, tregun e qytetit të mbushur plot e përplot me produkte bujqësore, lagjin e zetarve dhe tregtarve, grupet dhe shoqëritë kulturo-artistike, njerëz të rëndomt, fshatarë, qytetar, njerëz të përditshëm të pangarkuar me asnjë paragjykim, njerëz të ndershëm pa dallim të madh ekonomik dhe social. Ajo ka qenë Struga dikur, e cila sot ka një shtrirje më të gjerë territoriale dhe atë në të dy anët e Drinit dhe gjëre gjatë skaj brigjeve të liçenit. Pa dyshim Struga e sotme është përshtatur të gjitha saj që ne e quajmë përditshmëri në të cilën ndryshimet janë të pashmangshme. Qyteti ynë, si çdo qytet tjetër në këtë trual, e fillon përditshmërinë e vet me të gjitha tiparet e një dite të përmbushur plot me njerëz të profileve të ndryshme dhe të niveleve të ndryshme ekonomiko-sociale, dhe gjithë kjo ja jep atë gjallërinë e nevojshme e të domosdoshme qytetit Buzdrinas, por e bën atë që edhe të frymojë dhe të jetojë ashtu me të gjitha veçoritë e një vendbanimi ku nuk mund të anashkalohen problemet. Po ato të njëjta që do t'i hasësh edhe në vendbanime të tjera, qofshin ato të mëdha ose të vogla. Por si e kujtojnë qytetarët e vjetër qytetin e tyre, a u dukej edhe atëherë i bukur si edhe tani? Struga ku grat u të theko kësh je zhivella mnogu razumno në selinije to. Posebno dhe me këza moja të odestvo dhe me këbidi që ima që tuga dosta i vojni previraj na novije prostori, a život të beshe mnogu vesel bu odnos na детство, имел вака како детство, јас што се дружил демек со течиња, сме оделе на играње заеднички, двојање во однос на поимотни деца, по сиромашки, не е имано во тие времена. Животот ја одвија многу, како да ви кажам, денеска само на филм може да го гледате. Инаку вака во пракса го нема. Изгубен е тој заеднички дух што се живееше дек меѓу населен. Без разлика од која вера беше, немаше тука никаква воднос, комуникација, да се нешто задивет некој односи, од секогаш постарите луѓе кои живеле на овие простори биле многу умни и свесни. И знаеле да го водат животот исправно за тие времена, иако беа многу лоши за живење. Немаше вистина индустрија, некоја голема, за нечистки дуќани имаше доста тука, за нечиството е развиено на овие простори многу одавна. Бидејќи имало потреба не населението за услугите на занаетчите, услуга има е патишчата кои се вкрстуваа тука на овие простори. Патишчата претежно демек што се одвивани, се бидени од неколку должини патишчата. Едни патишча се викае Дервенџиски, едни патишча се викае Гемиџиски, а Саиџиските патишта беа најдолги и претежно ги обавуваа тие патишта стручките трговци. Заедно со населението, не може сам тој, а стручките трговци беа како гарант
на стоката, што се превземеше од морето, немек се носеше на овие простори, на југ, север, немек ја носено и исток. Шдо персон, ќе еш пак не мош, кур до тапио се сеќ бан мънт га е калюар, натури ще дат флет, пърта калюар мини на това носталие. Un si fëmi, me që jam i lindur në Shtrup. Fëmiria ime ka qenë, mund të them, si jetë e të gjithë, vocrak dhe struvan, gjysëm të zbathur, me tesha jo ashtu si duhet, por kur doher kemi qenë, si me thanë, të gëzushëm, edhe i përgjëtojshim fëmirin ashtu si është më mirë. Struga, si qytet i, si me thënë, sa e mbaj mëndë, une na mundëson të neve që lojra tona të zhvillojmë si fëmi rreth xhamis, rreth fushës të plazhit, në atë kohë që ka qenë, unë të them, një prej plazhëve më të bukura në regionin tonë, se atë plazh unë sa e mbaj mëndë e trashikon prej në një farë mënyrë për italianëve që kishin regulluar, edhe me një fjalë, Struga ka qenë për mu, si me thanë, qyteti i ëndrave dhe i prallave, fëminore. Struga, së malkumi da se si qavat po të vje mladit dhe ka beshe e në naselba, gratska, so gratski karakter, od oko 4000 жители, јас тако е памта, била порадо и поголема. Секој град во својот обстанок имат пораст и пропаст, како на стопанството, така на населението. Струга во моје детство беше мојава улица ова сега, денешна Гоце Делчев, беше една од најстарите со Жупановци, кај шо беа, со Брајча Беладиновци, Чаршијава, значи во високиот дел на градов, мислам, надморска височина во однос на езерото, беа куќите на луѓето. Во куќите беше интересно да се спомне од кандило, од специјални во кути направени карбитни лампи, не знае ли бяте слушнато, се ставаше карбит во една плехара, кај мајстор Јачим Ќакар и други лимари правеа, и во него стававме парче карбит и вода. Тоа ствараше испарување. Горе имаше едно мало цевче, ние тоа го палевме и светеше. Цилат ишин лаѓет ме карактеристиката са и кога де вал адалоеше на тоната пасура де та варфра си пас позитес економике та чутетарве. Немаше делба тога во никој смер. Јас можам да го пофалам тоа време многу во однос на тие имотни луѓе. Ќе дам еден пример само. Ја и книга една писав сега за минатото на Струга. Примерот е следен. Градов го праеше Денот Свети Ѓорѓа, бидејќи црквата е тука. Тој празник беше за сиромасите, не за богатите. Ама богатите го слушаја, населението. Ако ме врубате, ме све она што ќе се припремеше, што ќе се носеше тамо, било леб, било пшеница, било нешто вино се носеше, таков јадето и ден денеска. Ама тие стоја на казаните и ги слушаја сиромасите. Значи, сакам да ви кажа, немаше таа љубов да дојде повторно меѓу луѓето, без разлика од која вера се. Тога немаше одвоени како гета некој што ги викат сега. Немаше разлика. Богати со све беше тоа помешано. Оти да ви кажам наискрено така, овде кај имавме сиромаси, ема многу беа разбрани и чесни. Тие беа достоинствен народ што требаше да живеат на овие простори и живееше со голема љубов заедничка со сите. Тоа нешто неверојатно е, заш видите како сега. Останато беше и ваков ден. При поголеми празници, деме кој што имаме ние и вие, се настојуваше да се еден ден пред празникот
намали цената и тога никој не одеше од поимотните луѓе да купуваат водоќни, само сиромасите. Ова да го знаете, ова е останато од давнина и то, не сегашно. Сиромасите одеа, никој беше, како беше еден ден, како утре некој празник голем, денешниот ден беше ден за купување на сиромасите, а никако од другите. Луѓите, луѓе се снабдеа една неделя порано. Тоа беше демек љубовта што е што го врзуваше населението меѓусобно. А ти тие сиромасите не беа сиромаси некои што не можеа демек да успеат да створат. Времината те прават сиромаси и животот те прави. Да ви кажам, немаше тие поимотни луѓе имавме и не богати. Поимотни луѓе и среден и посиромашки. Ама сите се меше подеднакво, секаде. Дури чест беше, ќе ви кажа еден интересен случај, многу поимотни луѓе, кога ќе има или да мажат, или да женат. Ако ме верувате и гледа колената минати, дали е огрешена фамилијата, за да се смешат со посиромашка фамилија, ако не било огрешена, зашто се гледаше да обстои родот на фамилијата, коренот. Унто сем лириш се, ждоштопи е шчиптарве. Осем мисли маме, напреди си турки, шчиптарве, нукаш мерам си. Па е едета криштер, да си лети, јатој ши нъкът он да дринит, на анен линдоре да дринит, кан пас штапият и кан пас ма функционале. Курсен ма функционале, до ме фан, кан пас хапсира, штапият нук кан чен тънгешура, нянам на тетен, пар не и фармонире, е чештия урбанистика, кахен мън регул се пьеса е матандринит. Пьеса тетер е кютете. Иште ач енгешур. Ача што са че нук мета вртет, а ти седи амунта юнте, ни оро се диор на вид резија и делит на парато што пија. Мини фиал, не види, сте ми варош, варош и качен, а што е гршетува ме што пија, се че ато што пија ме тврат, мен си чендрошин, си чендрошин, е да он седи со си чендрошин. Ме пријашти, дуќане ќе ишин на руган криесоре, ќе дома знам си филој ти, си филон та темит, таш при уро се дели те киша, ато дуќанет, на тоа дуќанет, на инфармонија и ипшин, ипшин ни фарпамје, та букур, се ме фан, та тем, памје, ќе душте, соте сот струга, та руго на памје. Меѓу се руга криесоре, ка пасам, еде диса рухта тијер, нактан, па еде натан, калдраматурке, а то калдраматурке канчен карактеристике, синеш до кјуте тијетар та Македонис. Едет мја руг, ќе ка пасам година, се ме фан, ме ни влефта, се ме та вјетара, што ни архитектонике, мун тија таја руга е жупанве, дома знам, като јан штапијат мата авансуара ќе кан и капа струга. Курсе, година тира кан чен дрет ме знам пар Кркунди, нук му тој левдоја ми. Ама слясим пар анон на пик пами санитаре, се са, ато штапијат кан чен ме тавртеш, шум на инситуата вештир. Поста ку унер ќе ундарту на ден шум тега буош, се да тем. Се баш ату кој е ндрту поста, ату иште дичка ќе струга му тамбуреше, саат и вјетар. Ун си фоми, калонја, еде мета вртете, мени кнајци шпешер, на мену инстинктиве енгриња, та шов, ти шов акрепате е саатит. Ќе му та тем се едетнја на Македони, басати саатите, та прилепите, едиса саатите, та вјетар ќе капас, кран пасу чутете. Мен фиал, Në struk, dukshëm ishte ai dallimi social. Edhe ajo e bënte në një farë mënyre që me të vërtet të formohen 2-3 klasa këtu në struk. Kjo dukshëm dhe të bëhet një farë, si me thanë, ndryshimi në pikpamje sociale e ekonomike, kur veçma u mundësua në një farë mënyre nga Evropa,
ти нерзи тон та дали няшт, ама тото то ардунат, душам та промисен, еден социале, економике, културоре, се ведбетио, а јо сметани мунда са, не че осе ке пара, ке пара, ке еш дојдја, то му соят еден школ, там дека е школа. Во нос на стандардот на живејне, не може ништо да се спореди, оти и сега, и сега, поготово со транзицијава, че слушате екстремно богати луѓе, не знам, некој имал фабрики, некој имал ова, некој имал вода, и тога имаше богати и сиромаси. Ама не беа групирани, да речите во први блок, ете, претежно тие шо беа од Влашко потекло, беа трети или четврти реон денешен. Не знам да ви кажам од кој занает имаше најмногу. Дали беа шнајдери, дали беа кондурајджи, дали беа лимари. Секоја, скоро секоја куќа имаше по некој занаетчи. Дори самарджи имаше 3-4 куќи. Куќите спомнавме, немаше групирање, немаше луксузирање во градбата. На богатите и сиромасите. Си нашдо чуте тјетер ашту еде на струг, тја гјита лјаѓет е банимит, по еде вет банорот на то, но кан структур тој њејот социоекономике, пореде инфраструктуроре. На то кан бануар, пореде банојн чутетар тја башсиве тја ндришме етнике, пар тја цилет кто проблеме јан тја њејта, паси че инфраструктура јо е регулуар ругоре, еде тја парат, еде тја тјерат и прек њесој. Sanırım ki bizim gençlik zamanımızda bir daha güzel bir hayat yaşanırdı bir bakımdan. Sanırım ki gitgide zaman geçe geçe çok daha iyi bir hayat yaşamında yaşıyoruz. Elektrik bakımından, su bakımından, yollar bakımından sanırım ki ileriye gideriz. 91'inden beri çok daha kasabamızı daha iyi ilerlemekleri vardır. Yalnız bir zamanlar dönerse geri, şimdi de bir ayrıntılık vardır. Dream'ın sağ tarafı ve Dream'ın sol tarafında. Her zaman Dream'ın sol tarafından bakarsak, akıntı tarafından sol tarafı Dream'ın çok fazla para dökülmüş, atılmış. Çok daha fazla kanal izimler, elektrik bakımından, yollar bakımından yapılmış. Bizim tarafı Müslümanlar yaşadığı tarafında çok daha zayıf para atılmış ve bugün çok daha zayıf kalmış. Sanırım ki hem sosyal bakımından çok ayrıntılar vardır kasabamızda. Gitgide inşallah o da yerleşir. İş yerleri, belediyede, polisde, postanede, hastanede çok bir ayrıntılıklar vardır. Zamanından bu böyle kalmış, böyle de belki de gidecek. Ama İnanırım ki bizim belediyede yavaş yavaş her şey yerleşecek, kendi yerine gelecek. Ayrıntılar vardır. Gün bugün de inanırım ki uzun vakit gidecek ama azlanacak. Sanırım ki hem hepimiz bunu kabul etmeyiz ki Struga kentinde iki türlü millet yaşıyor. Zengini ve fukarası. Tamarim kohën e përparme, me të thotmen, ka dallime shumë të mëdha. Tashti janë të rregulluar më mirë. Për lagjën time mund të flas shembull që infrastrukturat nuk kanë qenë të mira, ka pasur shumë ndryshime të mëdha, sepse ajo lagjë matan Drinit ka qenë shumë e ndërtuar, ka patur kanalizim, ka qenë e ndërtuar me asfalt, me elektrike, shembull ka qenë, kurse te neve ka qenë shumë dobët, këto gjëra nuk i ka pasur. Megjithatë, në Strug ka edhe lagje të reja të ndërtuara në periudhën më të vonshme kohore, kur qyteti filloi të popullohej më tepër, të cilat lagje kanë një ndërtim pak më bashkohor me rrugë të gjëra, trotuare, parkim, ndriçim ose kënd lojrash për fëmijë e të tjerë. Edhe nga vetë qytetarët e zakonshëm, këto rrugë kanë fituar epitete të veçanta, si rruga e doktorëve ose lagje e re turistike e të tjerë. Sa është ky realiteti pranishëm dhe vall, a janë lagjet strugane të ndara sipas pozitës sociale, ekonomike dhe arsimore të banorëve që jetojnë në to? Një lagje relativisht e re, kushtimisht thënë, janë Vreshtat ku kryesisht janë vendosur ndërtime solide, por cili është realiteti infrastrukturor atje?
Ова населба е прачен како една туристичка населба во градов Струга, односно Обштинава. Инфраструктурата е добра, недоста свет моментално улично осветлување, недоста свет улици, кои улица има, али не е асфалтирана веќе, можам да кажам, негде 15-ти на години. Друго, за населба има моментално преку зима е, мислам, помирна населба за живење, без бучава, без ништо, чист воздух, немаме фирми, да речеме, или предпријатија, некој шо го загадувет воздухов, тоа е голема пренос према градовите. Ке ќе олјаѓа вилаве, не е тоа им гати низите тет виеткато. Ме активитетин то пика с туристики е ми низите пез виет. Лјаѓа минималку уште тој ете со стактуре кто ме инфраструктурен, а да те тујти, канализими, електрификими, ругат, дичкатетер, адат ке тамбулант, школат, филоре, месме. Чвари тако ни венди пешо се сихио лјаѓе, ја кашто ме кто. Се еде фамит и кам проблемета вета на баз тактуре елементеве. Ма бар пара плани урбанистик, чвари ка виселур не, на контон, ка ќе плани суперлатив. Мир по бренда кос, у бон до друшиме, чвар нуки прштатет мај план урбанистик пр кат вент, јам бор до анималија, чвар ека на нулур ат план интер пар, кансел план дют, чвар нуки иште на фавор пр лјаѓен езерски лосија. Са është realitet se atje jeton dhe me dosë që të investoj vetëm një shtreje se pasure e populatës, duke pasur parasysh se kjo është një lagje atraktive turistike. Во ова населба, пред уназад годиње, се зборуваше дека живеат граѓани од повисок ред, односно побогатите. А ја можам да кажа и да докажа дека не е вистина. Во ова населба имат и побогати, и посиромаси, и средна класа, како што така наречено, се познават, мислам, може да се видит по самите куќи. Се долго време се зборува дека ова населба ја идет луѓе, претежно имат поголем број на побарување на заинтересирани за купување на куќи или плацеви. И претежно барат ова населба, затоа што предходно кажавме е една најмирна населба во општинава Струга. На филим, пр. Шембол, блиреште шум штрен кю веди кто. Јовета му не поеда керат, чвар и кан мар, осе кату ишин еде мата привилегуар гана е штетит. А то чвар ишин та пунсуар, напар институција не та штетит, а то ишин еде мата привилегуар, еде и кан мар кто венде пр ндртимин та објектаве приват, на филим, доминоње кто ме економи мата форт. Дерми е кој се киште еда пеатюре клиентаве, те интересуар, ти дартој кто објектат ту, а да тишин венде та атюре, а да те бленјим венде, ме куштет чвари прештатеште прато, а што по филоње еда дартими бојаште ки лјаѓе. Нук е дигуне цак се саш нумри дартимеве кто на кат лјаѓе, по мунтјен еде бињичин штапија. Еде të rinjте e këti qyteti kanë në pikpamjet e veta rreth mënyrës së organizimit të jetës dhe asaj se sa qyteti ynë ofron mundësi të njëjta jete për të gjithë banorët e vetë. Nuk kam menduar në këtë drejtim, por si çdo i ri edhe unë mendoj se qyteti ynë meriton bukuri, pamje të bukur në çdo anë pasi pret dhe për cjellë vizitor të shumë. Megjithatë, mendoj se ekzistojnë dallime, si në infrastrukturën e qytetit, ashtu edhe në pozitën sociale të qytetarëve. Por në varet, shembul ka lagje që janë vërtet të pasura, me ndërtime të bukura, por ka edhe të varfra të lëna pasdore, si që ka edhe qytetarë të pasur dhe të varfër, në varet se a punojnë apo jo. Mendoj se qyteti ynë, si dhe shumë të tjerë në Maqedoni, ka dy botra të ndara
dhe mendoj se jetohet në dy mënyra. Mendoj se qyteti jeton një përditshmëri me dy anët e tij, jo vetëm të të vjetrit, po kjo vëret edhe të të rritë më tepër. Disa janë në nivel ekstrem të pasur e të tjera të varfër. Sipas strukturës së popullsisë, ashtu janë edhe lagjet disa më të pasur e të tjera më të lënda mbazdore. Pra Struga ka dy mënyra të jetës. Me siguri se aspekti social në të cilin bën pjesë pa dyshim sigurimi i të ardhurave mujore familjare do të bëjë që në mes të qytetarve të ketë dallime të vogla sociale, por cili është realiteti në këtë drejtim? Vall, a ka punë për të siguruar një jetë dinitoze? Sa i përket numrit të përgjithshëm të të papunëve, dhe më thënë numrit i cili është i evidentuar në regjistrat tonë kompjuterik si i papunë, pra, ky numër është një shifër prej 9033 personave. Për të mos qenë, dhe më thënë, ky numër thjesht një ekstrakt nga regjistrat tonë kompjuterik, pra, të evidencës, unë me gjitha të do të kisha shtu diçka, për t'i dhënë një kuptim më të plot, do me thënë kësaj shifre prej 9033 personave. Fillimisht, unë do t'ju kisha thënë, shifra sigurisht duket e madhe, me gjitha të unë, do me thënë, do t'kisha mund të them, thjesht them, që ky numër mund të logaritet edhe si një numër fiktiv. Kjo për arsye në thjesht, sepse një pjesë ose një kategori e njerëzve të cilët janë në evidencën tonë, do më thënë regjistrat tonë si të pa punë, nuk janë thjesht sepse kërkojnë, do më thënë, një punë, por janë në këto regjistra për arsye se shfrytëzojnë thjesht të drejtën e sigurimit shëndetësor dhe disa drejta tjera që burojnë nga kjo e drejtë, pra, nga ky regjistrim në regjistrat tonë, që unë me këtë rast nuk dua t'i përmend. Dhe kategoria tjetër e njerëzve, dhe me thënë, janë ajo kategoritë cilët edhe pse janë të papunë, ndoshta edhe kanë nevoj për një punë, por që nuk janë të regjistrum në registrat tonë, dhe me thënë, si të papunë. Nga kjo aspekt, mund të them se kjo numër mund të thua që është edhe fiktiv, por nga ana tjetër në qose këto dy kategori njerëzish, dhe me thënë, kompensojnë njeri tjetrin, atëherë mund të flasim se kjo shifër është prafërsisht një shifër reale, dhe me thënë, të papunëve. Në një qytet të bukur turistik të cilin tranzicioni i stërzgjatur po e lodh së bashku me banorët e vet, problem nuk janë vetëm çështjet e parregulluara infrastrukturore, por më së shumti brengos fakti se numri i të papunëve nga dita në ditë po shtohet. Kurse të rinjt janë ata të cilët më së shumti i prek ky dimension shoqëror, duke ju shkurtuar çdo mundësi që ata ta përjetojnë pjesën më të bukur të jetës, ashtu si çdo qytetar i denj i kontinentit të vjetër Evropës. Megjithatë, e kaluara dhe e sotmja i gjasojnë njëra tjetrës, kurse të shpresojmë se ardhmja do të sjellë mënyrë të re dhe më të bukur të jetës në qytetin tonë. Ne të gjithë këtë e meritojmë.